është një tragjedi e rëndë. Mbi 90 persona kanë humbur jetën nga përmbytjet e mëdha që prekën zonat perëndimore të Gjermanisë. Mbi 1300 persona janë shpallur të shtukur, duke shtuar frikën e autoriteteve që bilanci mund të përkisohet. Shirat në nivele rekord të imbushën lumenjt, të cilët dolën nga shtrati tyre, duke marrë përpara thuajse gjithçka. Ndërtesa të shumta janë shkatëruar dhe dëmtuar, ashtu si edhe automjetet. Starkregen und Überschwemmungen. Vendet paqësore po përjetojnë një katastrofë, e cila mund të konsiderohet edhe një tragjedi. Shirat e dendur dhe përmbytjet nuk mund të përshkruhen mjaftueshëm. Thjesht është një katastrofë. Jam e shokuar nga informacionet që marrë për qytetet në ujë, në të cilat njerëzit në nevojë të madhe po hipnin në çatitë e tyre për të shpëtuar. Rrugët dhe metodat e tjera të qarkullimit janë bllokuar nga pemët e rrëzuara dhe mbetjet e tjera. Faji për këtë fatkeqësi natyrore që vjen një herë në gjenerat shihet tek ndryshimet klimatike. Nuk kemi përjetuar kurrë një katastrofë si kjo. Fuqia e natyrës, të cilën po e dëshmojmë, na la pa fjalë. Jemi të trishtuar pasi kjo katastrofë ka marrë jetë. Katastrofa verursacht hat, dass wir Menschen verloren. Kaputt gemacht, zerstört sehen. Është një fatkeqësi natyrore, por fakti që po ndodh në këtë mënyrë, sigurisht që lidhet me ndryshimet klimatike që përparojnë me një shpejtësi të madhe. Shumë njerëz janë evakuuar nga banesat e tyre në rajonet perëndimore të Gjermanisë. Qindra ushtarë dhe 2500 punonjës social janë angazhuar në ndihmë të policisë në operacionet e kërkim shpëtimit. Në zonat e përmbytura janë dërguar dhe tanke, kryesisht në vende me rrëshqitje dhëu. Ka monitorime edhe nga ajri me anë të helikopterëve, ndërsa mbi 200.000 banesa kanë mbetur pa energji elektrike si shkak i përmbytjeve.